Ju lutem stop maltretimeve në familje, sidomos të qenja ma e bukur në botë, sepse një grua të dha jetë, të rriti e të edukoj, prandaj ju meshkuj mendoni ma shumë para se me lëndu një femër. Për shëndetje të gjithve, shpresoj dhe uroj që 2023 të mos jetë hidhur për femrat, sidomos për femrat tona shqiptare. Unë kam një porosi për gjithë meshkujt tanë. Ju lutem stop maltretimeve në familje, sidomos të qenja ma e bukur në botë, sepse një grua të dha jetë, të rriti e të edukoj, prandaj ju meshkuj mendoni ma shumë para se me lëndu një femër. Disa meshkuj madje harojnë që kanë një femër e ajo quhet nan. Emri më i bukur në botë. Edhe femrat tjera do të bëhen nana dhe do i quajnë fëmijët e tyre me krenarin nan. Ju lutem mos luani, mos gënjeni vajzat të reja, mos jav humbni vetbesimin, mos i lëndoni por jepni respekt nderojini dhe mos luani. Stop mos e na lodh me këto sene, a mendoni pak? A mendoni ju prind që jeni dhe dilni e gënjeni, jemi të pamartuar e kësi gjana. A e dini që një dit do ju kthehen edhe më keq? Ju lutna mos, më vjen keq për femrat tona shqiptare se si i maltretoni edhe i përqeshni. Unë jam ka bazona në realitetin e hidhur që po ndodh në mbar shqiptarin, jeni ka i përbuzni këto femna plus i thrisni me ofendime disa, madje për një interes që kanë parat edhe për një jetë më të mirë i kanë martuar për disa dokumente. Por ato janë veç dokumente asgjë më shumë. Nëse jeni të zot i bani të gjitha edhe në indi me shku, por ja që disa po tregohen të paaf dhe e shojnë zgjedhje interesin. Ndalnu pak mos ja jepni shansën të keqes, se disa si ju ja kanë shkatru jetën do femrave që enden në për rrugë, edhe pushoni se ato e shojnë që ju kara puna edhe nuk dalin rrugëve. Jo të gjithë femrat janë njësoj, ka edhe burra të mirë endes kanë vdek, por ata mendojnë gjatë se qka të bëjnë, ju kthehet ku ju dhe mas shumti. Unë dëshiroj që viti 2023 të jetë me histori të bukura e jo me kësi, këto janë ka i bojnë meshkujt andaj meshkuj mos u boni burra caka, por behuni burra. Paqja e dashuria mbretëroft në çdo shtëpi, sidomos tek nënat tona që me shumë sakrificë e mund na kanë rritur.